Në vitin 2021, më shumë se 1000 mjek kërkuan nga shoqata e mjekëve turq, ti pajis me dokumenta që tregojnë se ata janë të licencuar dhe paguajnë rregullisht detyrimet në shtetit, në mënyrë që të ishin në gjendje të ushtronin profesionin e tyre jashtë Turqisë. Doktor Tahsin Cinar, i cili punon si anestezist në një spital universitar, është vetëm një nga mirat mërzitur me kushtet me të cilat ballafaqohet një profesionist i kësaj fushë në Turqi. Ai thotë se të jesh mjek është për një nga punët më të vështira dhe një nga arsyet janë pagat e ulta. Zoti Cinar thotë se disa nga kolegët e tij po ndjekin kurset gjuhës gjermane për të punuar në këtë vend. Ai shton se në Turqi po ndoste fenomeni ashtu quajtur ikje e trurit, largimi në masë i profesionistëve. Asistan arkadaşlarımın Të jesh mjek është padyshim një nga profesionet më të vështira në Turqi. Mjekët po fitojnë nën kufirin e varfërisë dhe kjo nuk mjafton as për të mbuluar qiranin një shtëpie në Stamboll. Ne po përpiqemi të mbijetojmë duke marrë më shumë turne nata. Söz konusu. Në mars, presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan tha se mjekët që donin të shkonin jashtë vendit mund të largoheshin. Më vonë ai zbuti tonet dhe tha se besonte se mjekët që ishin larguar do të ktheheshin në shtëpi sapo Turqia të premtonte një të ardhme të ndritur. Doktor Burak Açigoz, një mjek turk që ka emigruar në Suedi, nuk ishte nga ata që i varin shpresat tek qeveria. Ai u largua nga vendi 3 vite më parë, menjëherë pasi u bë baba. Istanbul'da göreve başladığım yerde. Kur bësh me fëmijë, kupton se ka gjëra që i takojnë së ardhmes për të cilat duhet shqetësohesh. Në gjëja më përshtatshme ishte të largohesha nga vendi. Në atë kohë ishte më e lehtë shkoja në Suedi dhe kushtet që ofron ky vend ishin më të mirat, nga pikpamja materiale dhe morale. Çocuk olduğunda artık ne yapacağımın derdine düştüğü için. Doktor Karanci, shoqatës mjekve turq, thotë se vendet europiane po i joshin mjekët me një cilësi më të mirë jetese, duke afruar në këtë mënyrë nga pjesë të tjera të botës, profesionistët më të mirë të fushës e që kushtojnë atyre fare pak. Europaja, daha resmi, daha ishte... Ka një migrim më formal në Europë dhe Europa po përpiqet të zgjedhë më të mirët dhe më të lirët. Nëse duam të shohim arsye që qëndrojnë pas këtij migrimi, edhe pse mund ta përkufizojmë si diçka që lidhet me lirinë e lëvizjes, ajo ka të bëjë edhe me cilësinë e jetesës mbi të gjitha. Ekonomisti dhe studiuesi Onez Oksan thotë se inflacioni në rritje në Turqi është i lidhur drejt për drejt me ikjen e trurit. Enflacion aslında ne nuk po vërejmë një shkallë të lartë ikjes së trurit nga vendet e tjera për shkak të inflacionit që po përjetohet në botë për momentin. Megjithatë, inflacioni në Turqi është shumë më i lartë se në çdo vend tjetër të botës dhe ajo çka po e përkeqëson problemin në Turqi në fakt janë politikat e këqija të qeverisë. Joksa zaten şu an dünyada genel olarak yaşanan enflasyon Inflacioni vjetor në Turqi arriti në 80% në muajin qershor, norma më e lartë që nga viti 1998 sipas të dhënave zyrtare të publikuara të hënën nga Instituti Turk i Statistikave. Ndryshe nga teoritë pranuara ekonomike, zoti Erdoğan këmbgul se kostoja e lartë e uamarrjes po shkakton në rritjen e inflacionit dhe ka kërkuar uljet normave të interesit për të nëzitur rritjen ekonomike dhe eksportet.